është një raport që del në një show televiziv. Është nacime, po si figure në emision. Faleminderit për ftesën. Ndoshta jam vënë me ardhmë, po. Faleminderit, do të gjitje për Më mirë vonë se kur thuj. E vërtet. Po dalmi te zgjidhet direkt, a? E la dotën me 14 shkurt, a do thotë kjo që jeni dashurur pas karrikës këtë politikant? Dita dashurumve. Nuk e di, datën e ka caktuar presidenti. Nështë ajo është e dashurume pas karrikës? Nuk e di, akoma, a është e dashurume, por koha po të regonë që po. Me këpu të shajki i punë të mirë? Mirë. Me rëshit e kështu ju? Ja. Qështë përshkën fushota? Akoma së është akullë.